Një avion i linjës Ethiopian Airlines ka bërë një ulje të detyruar në Gjenevë pas një rrëmbimi dhe mendohet që ky rrëmbim të jetë bërë nga kopiloti që ndodhej në kabinën e pilotimit. Avioni ishte nisur nga ADDIS ABEBA, kryeqyteti i Etiopisë, dhe pritej të ulej në Romë në Itali rreth orës 4:40 minuta të mëngjesit të së hënës. Avioni është ulur në Gjenevë rreth orës 6:20 minuta dhe të gjithë pasagerët dhe ekuipazhi e kanë braktisur atë. Sipas informacioneve të para, rrëmbyesi që ndodhej në bordin e këtij avioni ka kërkuar azil politik, sapo ka shkelur në territorin zvicerian, por më pas është arrestuar nga policia. Piloti i avionit Boeing 767 ka lëshuar alarmin se avioni ishte marrë peng, ndërsa ndodhej në hapësirën ajrore të Sudanit. Flying Radar 24.com ka regjistruar në kohë reale lëvizjen e avionit, që ka qëndruar gjatë në ajër. Në bordin e tij gjendeshin më shumë se 200 persona dhe asnjëri prej tyre nuk është plagosur apo lënduar. Kompania ajrore etiopiane ka deklaruar se pasagerët kanë marrë ndihmën e parë nga mjekët dhe psikologët dhe janë në pritje të nisen drejt destinacionit ku ishin drejtuar. Ndërkohë aeroporti zvicerian do të qëndrojë mbyllur deri në një urdhër të ri, për motive sigurie dhe disa fluturime janë anuluar.